Por evitit 2015 se Blatter është porjashtuar nga futbolli, por nëse do të ishte në dorën e ish-presidentit të FIFA-s, botrori 2022 nuk do të ishte zhvilluar kurrë në Katar. Vetëm pak ditë përpara startit e eventit, 86 vjeçari shpjegoi pse nuk e mështet organizimin në gadishullin e lindjes së mesme. Katari është një vend i vogël, futbolli dhe Kupa e Botës janë shumë të mëdha për ata. Ishte një zgjedhje e gabuar. Në të periudh, ekzekutivi i FIFA së rrë dakord që Rusia do të organizon të botrorin 2018 dhe Shëba botrorin 2022. Organizimi e vendit njëri pas tjetri do të ishte një gjest pa që e ndërmjet dy kundërshtarve të mëdhejnë politik, por platini indikuar nga ishë presidenti Francis Sarkozy ndryshoj balancat. Natyrisht që zjedhja ndikuar nga parat. Gjesht muaj pas i Katari fitoj të drejtën organizimit të kupës botës, ata blen avion luftarak francesë, me kosto 14.6 miljard dolar. Gjatë deklaratave të tipë blater të regojë si rodën në gjarjet, a i rëfeo se një avë për para kongresit të FIFA-s, platini ishte eftuar nga ish presidenti francez Sarkozy në një drek me princin e kurorës të Katarit. Ish kreu i shtetit i kishte kërkuar ish presidenti të UEFA-s të bondet të pamundurën që Katarit të fiton të organizimin e botërorit 2022. Si pas blater, 4 votat e platini nga UEFA ishin vendimtare dhe kjo është e vërteta rreth eventit që do të njësë më 29 torë dhe mbyllet me finalen e 18 djetorit.